që në një parlament të ketë mendime të ndryshme, debate, edhe të forta, kjo është normale dhe s'mund të ndryshe. Që opozita disa herë të ngërri zërin më tepër, se fundit opozita vetëm fjalën ka, dhe kjo ndodh kudo. Por që të insultohet në këtë mënyrë opozita, nga kryeministri i vendit, kjo është e pandosme gjikundi. Kjo është e papranueshme gjikundi. Që të kalohen të gjitha normat etike, të bashkë dialogut, edhe të debatit, kjo është e papranueshme sekretare. Dhe procedura nuk e lejon këtë gjë. Dhe ju sekretare, ju takon juve në momentin ndërprisi fjalën atit kush o qoftë, kryeministra, ministër, deputeta kush o qoftë, kur kalohen të caqe, kaq të rënda etike, të cilat realisht po shkelin në këtë mënyrë në parlamentin tonë. Prandaj zonja kryetare, ju çfarë kërkuati ndërprisi fjalën zonjë Zhupa sepse tha diçka, kritikoi. Ndërsa ndërkaq, doli si doli nga rendi ditës. Ndërsa ndërkaq, ku ne quhemi kope, ku ne quhemi budallënj, ku ne quhemi hajvan, nuk ka paska dalë njëri nga rendi ditës. Ç'është kjo zonja kryetare? Janë dy standarde këtu në një parlament. Parlamenti është parlament, nuk lejohet kjo gjë. Dhe prandaj ne po degenerojmë kështu parlamentarizmin shqiptar. Sepse fillojmë të gjë dhe kur e fillon qeveria, kur e fillon kryeministri, kur e fillon majoranca, padyshim është provokacioni më i rëndë që mund të bëhet opozitës, e cila siç e thash, nuk ka asgjë tjetër për çfarë fjalën. Prandaj unë zonja kryetare propozoj, ju kërkoj juve, ju jeni kryetare, si jam unë, të mblidhni urgjentisht tash ndërprisni seancën. Të kërkoni mbledhjen e konferencës së kryetarëve. Të merrni masë ndëshkimore për kryeministrin, për shkeljet etikës dhe shkeljet të elementet të bashkë dialogut në parlament. E keni në regulore këtë gjë, ja o thot regulore, është e drejta juaj, unë si deputet bëj kërkesën time dhe i kërkoj dhe kryetarit grupe parlamentare që janë këtu, të ngrihen dhe ata të kërkoj ndërprerjen e seancës dhe mbledhjen e urgjente të kryetarve tashmë për të marrë masa, si pas regulores, ndaj kryeministrit për ofendimet, ka që mdhaja që janë e bërin e gjithve. Unë nuk ofendoj njëri kur, por nuk përnoj asë ofendojme ma. Unë nuk jam as kope, as budala dhe as gjithë tjetër. Pra nda ju kërkoj juve, ju kërkoj të kryetarit grupë parlamentar, ja kushtë do i LB, ja kushtë do i Balla. Ju kërkoj juve, kërkoni tashmën të rëpërin e seancës dhe mbledhe konferenës e kryetarve për të marë masën dëshkimorin dhe kryeministit për shkeljet etikës dhe të asaj niveleve të bashkëpunimit një parlament. Faleminderit.